Mirë, ishim me zonjën Sonja Biserko, do të vijojmë me tjera informacione. Marina Ruse është e përgatitur të godas vendet shumë brenda Europës me raketa bërthamore. Kjo u zbulua nga dosjet sekrete të para nga Financial Times, sipas të cilave në një konflikt të mundshëm me NATO-n do të çnjëstroheshin caqe të largëta si Bregdeti Perëndimor i Francës dhe Barlowe Furnace në Mbretërinë e Bashkuar. Në rreth 30 dosje të paraqitura nga burime perëndimore për gazetën britanike detajohen planet për pushtimin në shkallë të gjerë të Ukrainës, të cilat parashikonin gjithashtu mundësinë e një konfrontimi ushtarak me NATO-n. Dosjet përmbajnë gjithashtu një simulim të një sulmi taktik me armë bërthamore në fazat e hershme të një konflikti me një fuqi të madhe botërore. Yeah.